Në konferencën kombëtare Nevoja për një reformë të plotë zgjedhore organizuar nga Koalicioni për Reforma, Integrim dhe Institucionet të Konsoliduara, u diskutua në lidhje me raportin përfundimtar të 25 prillit. Kreu i grupit parlamentar i Partisë Socialiste Tauland Balla tha se Shqipërisi është dhënë vlerësimi më pozitiv i tre dekadave të fundit nga OSB Odir. Pa asnjë ekuivok, del pa vlerësimi më pozitiv i dhënë ndonjëherë Shqipërisë në këto tre dekada në rrugtimin e vet për zgjedhje të tjera dhe demokraci funksionale. Balla tha se pas miratimit të Komisionit të Posaçëm të Reformës Zgjedhore, ky proces reformues duhet të nisë sa më parë në mënyrë që amendimet e nevojshme ligjore të miratohen në kohë përpara zgjedhjeve të ardhshme. Miratimi dhe ngritja tashmë e Komisionit të Posaçëm parlamentar për Reformën Zgjedhore është i mirë pritur. Nesër në fakt miraton dhe antarët e këtij komisioni. Komisioni do të ketë një mandat 6 mujor, me uroj që ky komision mos ketë fatin, asnjë prej komisioneve pa rëndse.